Zemër, sot kam rezervuar te një super restorant në Fier, te Alejandro Resto Lounge. Po jo, me shpirt, jo, nuk ka shans që ne dy të shkojmë Fier, se e di që do shkosh te Xhevria, ti se herë e fundit që ishim Fier u ktheva pa kanatier unë. E, shpirt, tani të bëra për vete, je i imi, s'kam unë nevojë për kanatier te Xhevria. Po, ç'u thuti? Ha, zemër, u binde që s'jemi tek Xhevria, po jemi te Alejandro Resto Lounge? E më po, kush e ka këtë, Xhevria? Jo, zemër, nuk e ka Xhevria këtë. I bëjnë gjitha llojet e ushqimeve këtu? Zemër, këtu bëhet çdo lloj ushqimi që të dojë zemra ty, përveç magjisë. Po gjejt ushqimi magjik. Oh, super, u knaqa. Shpirt, po shkoj deri në banjë unë dhe erdha. Okej? Xhevrie, ma lexo pak filxhanin, se vjen nga banjo shpejt ky.